Sëmundjet e veshkave po përhapen çdo ditë më shumë duke prekur edhe të rinjt. Sipas të dhënave botërore, rreth 250 milion njerëz në mbar globin vuajnë nga këto sëmundje, por vetëm 5% diagnostikohen herët. Të dhënat flasin që 1 në 10 individ vuajnë me një dëmtim të funksionit të veshkës. Këto shifra janë shumë domethënëse për vetë faktin që një numër i tillë i madh i pacientëve, absolutisht në stadiet avancuara, ka nevojë për një kujdes shumë të specializuar shëndetësor dhe pacientët mund t'i nënshtrohen deri tek dializa dhe transplanti. Mbas pandemisë, përdorimi i medikamenteve në mënyrë të pakritert, gjithashtu edhe fakti që sëmundjet e veshkave janë konsideruar si vrasës të heshtur. Shtimi i rasteve lidhet kryesisht me stilin e dobët të jetesës dhe përdorimin e alkoolit e substancave narkotike. Këta faktor ndikojnë drejt për drejt duke bërë shpesh dëmin të pakthyeshëm. Këto vitet e fundit është rritur numri i të sëmurëve të grup moshave më të reja. Kjo i atribuohet mbase, siç e thash më lart, stilit të jetesës ose edhe nën diagnostikimit në numër dhe në kohë. Neve hospitalizojmë që ka mosha 15 vjeç pacient me sëmundje të veshkave, për vetë faktin se i përkasin ndonjëherë disa patologjive gjenetike të trashëguara, ndërsa në raste të tjera, kur janë diçka akute, absolutisht që duhet të shikojmë edhe sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Në ditën botërore të veshkave, mjekët nefrolog apelojnë për kontrolle të rregullta dhe një stil të shëndetshëm jetese.